forcat ukrainase e rimarrin zonën më të madhe të Kievit. Në Buqa, në veriprendim të kryqytetit, trupat e civilve u gjetën në rrugë pas tërheqjes së forcave ruse. Për shkak të ndjeshmërisë, ju paralajmërojmë që disa pamje në vazhdim janë të mjegulluara. Ndërsa forcat e Moskës tërhiqen nga zonat afër Kievit, dëshmit e vrasjeve civile po shtohen. Gazetarët në qytetin Buqa, jashtë Kievit, kanë gjetur të paktën 20 trupa të shpërndar në rrugë. Ministri jashtëm i Ukrainës i ka quajtur vrasjet në Buqa një masakër të qëllimshme. Duket taman si krime lufte, thot një këshilltar prezidencial Ukrainas për ato që pa në qytetet Buqa, Hostomel dhe Irpin. Ndërkohë tymi i zi kishte mbuluar qiejt mbi qytetin strategjik të portit jugor të Odesës pas sulmeve ajrore ruse mëngjesin e sotëm. Rusia pretendon se e shënjestroi objektet e naftës në rajonin që Ukraina po përdorte për të furnizuar trupat e saj. Ukraina nuk ka raportuar për viktima. Ndërkohë ajo ka thënë se forcat e saj kanë rrimuar të gjithë rajonin rreth Kievit, ndërsa forcat ruse tërhiqen nga qytetet kryesore. Në dritën e rezistencës së ashpër të Ukrainës, inteligjenca amerikane sugjeron se Rusia ka rishikuar strategjinë e saj të pushtimit për të fokusuar në marrjen e kontrollit të Donbasit dhe rajoneve të tjera në Ukrainën lindore në një datë të synuar fillimin e muajit maj. Më shumë se 4200 civil ukrainas arritën të iknin në për korridorët e shumta të evakuimit përgjatë rrugëve kryesore të shtunën. Ndryshe, një mision i kryqit të Kuq është duke u përpjekur për të arritur në qytetin e rrethuar të Mariupolit, ku 100.000 banor mbeten të bllokuar dhe udhëhecit lokal thonë se Rusia nuk po lejon ndihmë.